Bologna feston, show gjigant me 3 qershor 2017, ora 20:30. Me hyrje të muzikës shqiptare, Maja dhe Altin Shira. Un gaviosa, e ti nga drini, o e di vale, tini dhe repini. Magjia e kësaj mbrëmje do jetë humoristi Cekja i Beratit. E, aliti vllaj, aliti vllaj. Merri një burr mua, një zotri vërtet ai, me kollare. I thashë, do më japësh 200 lekë? Jo që nuk më dha, po më kërkoi dhe borxh ai. Gjithashtu, do shoqërojmë këngëtarët Graciano Caka, Eri Qerimi, Andi Shkoza, Artur Qerimi, Artur Yzeiri dhe Edi. Do shoqërojmë klarinetisti më i mirë i Shqipërisë, Shaban Çela, në orkestër, Geni and Mikel Osmani, Klodi Qimit, Walter Tafa, Mir Gjugji, Sander Gjoka, Desti Solia. Organizatore Sonila, për info dhe prenotime, plus 39, 38, 96, 61, 72, 19. Adresa, Circolo Arci Benassi, via Sergio Cavina, numër 4, San Lazzaro, Bologna, Itali. Gjithashtu, do keni edhe një bufet tradicionale. Ju mirëpresim në këtë koncert madhështor.